Të gjitha shkollat dhe kopshtet e bashkisë Korçës kanë qenë në vëmendjen e ndërmarrjes së shërbimeve publike për të bërë riabilitimin dhe sistemimin e oborëve, krahas punës për lyerjen dhe merremtimet në brendësitë ambienteve, që ka bërë ndërmarrja mbështetëse arsimit dhe çerdhes. Përveç pastrimit të oborit, janë rregulluar edhe stolat apo këndet e lojrave në oborët e këtyre institucioneve, për të qenë çdo gjë gati me nisjen e vitit të ri shkollor. Fokusi sipas detorit të ndërmarrjes së shërbimeve publike për qytetin e Korçës, Albert Nika, ka qenë edhe në institucionet arsimore të njësive administrative. Tu është ndërmarrjeve publike Bashkia Korçë angazhuar maksimalisht për fillimin e ri të vitit shkollor për pastrimin dhe rregullimin, riabilitimin e gjithë shkollave, kopshteve dhe çerdheve të bashkisë së Korçës. Kemi fokusuar përgjithsisht në pjesën e jashtmeve të godinave me pastrimin, edhe shtrimin dhe riabilitimin e pjesës përparme të godinave të arsimit parashkollor. Situata ishte nga pjesa e sinës së verës Bearit, ishte e agravuar. Jemi fokusuar edhe në shkollat e njësive administrative, shkollat dhe kopshtet e njësive administrative, për të gjithë bashkinë e madhe të Korçës. Në disa kopshte aty ku ka qenë emergjente janë bërë ndërhyrje më të mëdha, siç janë shtrimi me pllaka apo krimi mjediseve argëtuese për voglushët me qëllim përmirësimin e infrastrukturës.